profeti Muhammed. Të folurit është një dhuratë e bekuar. Goja e njeriut, e merituar për dhuratën e bekuar të të folurit, është një organ me rëndësi dhe vlerë të pallogaritshme, por nëse një organ i tillë i bekuar përdoret për të keq, shndrohet në mjetin më të dëmshëm që e çon njeriu në fatkeqësi e shkatrim. Është goja me cilën njeriu e përmend dhe lartëson Zotin, me gojë miratohen urdhërimet dhe pohohen dalimet, me gojë e këndon njeriu Kur'anin, librin e gjithësisë dhe interpretuesin e përjetshëm të tij, me gojë i këndon ajetet, argumente dhe shpjegimet mbi to dhe u apërcjell dhe të tjerëve. Disa herë, gjuha me anë të shprehjeve dhe shpjegimeve të saj e kthen në besim një njeri mosbesimtar dhe duke bërë kështu gjën më të mirë midis gjërave mbi të cilat lindë perëndon dielli. Me anë të gjuhës, njeriu ngjitet në pikën më të lartë të xhenetit dhe ngre fron në majën e besueshmërisë e besnikërisë. Por po ajo gojë mund të përgatisë dhe fatkeqësinë e njerëzit. Goja shërben si mjet dhe për të gjitha llojet e mohimit, herezisë e blasfemisë. Ata që u hedhin fjalë sharse Allahut dhe të dërguarit të tij famë madh, me gojë e kryen këtë mëkat shëmtuar. Me gojë bëhen gënjeshtra, përfolja, shpifja dhe për shkak të gojës së vet, rrëshqet njeriu në gropën e gënjeshtrave të Musejlemes. Ja pra, vetëm një fjalë, thot i dërguari i Allahut, e tërheq vëmendjen mbi një organ. Në këtë fjalë të vetme ndodhen të ngjeshura të gjitha të vërtetat për të cilave ende me qindra s'janë thënë, si dhe specifikat për cilat bëm shenjë në një copë herë të shkurtër. Profeti na thotë që ta përdorim gjuhën brenda një kuadri të rregullt të lejueshëm, që edhe ai të na jap fjalën për xhenetin. Ai nuk kërkon të na thotë që të mbyllim gojën e të strukemi në një qoshe. Edukata në të folur. Duke e folur për nderin, i dërguari Allahut e ka fjalën për atë aspekt të nderit që ka të bëjë me seksin. Në këtë rast, ai nuk përdor emrat e organeve përkatëse, por thot në mënyrë metaforike, ruani vendin midis shalve. Gjithmonë, dhe kur bëhet fjalë për gjëra mjaft të natyrshme për ne që janë element krijimi ton, ai qëndron brenda edukatës, ashtu që edhe gjërat e dukura të pakëndshme prej disave kthehen më njëherë në tablo të pëlqyeshme para syve të njerëzit. Me moralin, etikën, karakterin dhe natyrën e tij, ai qen një njerëz i programuar për gjëra të bukura. Vendi midis shalve. Ka një rëndësi shumë të madhe. Fruti i ndaluar pretekst për nxjerrjen e Hazretit Ademit nga xheneti, në këtë dimension i pati dalë atij përpara. Me që analiza e hollësishme e ajetit përkatës është jashtë temës tonë, nuk do ta prek, por vetëm do të ndalem pak për të rrequr vëmendjen mbi të. Siç sigurohet të vazhdimi i brezit në këtë rrugë, edhe shkatrimi i brezit me anë të adulterit dhe prostitucionit, përmes kësaj rrugë rezulton, sepse nga shpërdorimi i saj shkatrohen gjinitë njerëzore me njëra tjetrën dhe për këtë shkak, në të gjitha sistemet juridike shemben specifikat më të rëndësishme që duhen mbrojtur. Kush është jati i dikujt? Kush dhe kujt do t'i lërë trashëgimi? Kush dhe nga kush do të kërkojë një të drejtë caktuar? Si do të ruhet familja dhe si do të qëndrojë kombi në këmb? Të gjitha këto pyetje dhe të tjera të ngjashme me këtë janë të kushtëzuara vetëm prej nderit seksual, ndërsa njerëzit e ndershëm dhe bashkësitë e krijuara prej tyre janë të aftë për të siguruar vazhdimsinë e konstitucionit të brendshëm të tyre gjë në kiamet. Individet dhe kombet e zhytura në batakun e adulterit dhe prostitucionit nuk mund ta çojnë asnjë një brez më tej ekzistencën e tyre. Në esenc, ashtu si çdo subjekt, edhe në subjektin që po flasim, kuadri të lejueshmes është i gjerë dhe i mjaftueshëm për të realizuar kënaqësinë e kërkuar. Nuk është as pak e nevojshme të hyet në haram me veprimet ndaluara. Dëshira e njeriut mund të kënaqet në formën më të mirë brenda kuadrit të së lejueshmes. Prandaj dhe i dërguari Allahut urdhëron: martohuni dhe shtohuni, unë krenohem para popujve të tjerë me shtimin tuaj. Si të shihet, i dërguari Allahu do të krenohet me shumimin e umetit bashkësisë ti. Aq shumë do të shtohet umeti ti, se që umetet e tjerë në raport me të, do të mbete në hije. Dhe kjo ka lidhje prap me seksin. Në këtë rrugë arrihet në atë rezultat, edhe të pafismët, edhe zotruesit e fisnikërisë lartë, gjithë me atë rrugë dalin në dritë të diellit. Kështu, seksi është një arë pjellore e përshtatshme për të dy elementët antagonist. Kërkimi i rrugës së miratuar e të bekuar nga njeriu në këtë subjekt i përfton atij një sevap, një të mirë të domosdoshme. Kur profeti u ka bërë këtë pohim pasuesve, ata e kanë pyetur me habis se si mund të shpjegohet një gjë e tillë, dhe ai, duke e busjeshur, u ka dhënë një përgjigje të tillë. Po qëse nuk do të kërkonin rrugën e bekuar halal, e nuk do të drejtoheshin ka rruga e ndaluar haram, kurse ike nga harami është vajib, domosdoshmëri, pa iniciativa për në rrugën e drejt i përfton njeriut një të mirë të domosdoshme. Duhet të na shkojë mendje se ky subjekt që i bën njerëzit të turprohen kur distancohet për anën e jashtme të gjërave,
është një rrugë ku kanë kaluar dhe të gjithë profetët. Si do të krijohej Hazreti Muhamedi, krenaria e gjithësisë, po qëse Hazreti Ademi nuk do të jepi një ndjenjë të tillë? Kjo do të thotë se qëllimi esencial dhe pasoja e vërtetë e atij frutit ndaluar ishte krijimi i profetit ton. Po qëse Hazreti Ademi do të njihte lidhjen midis zgjatjes së dorës drejt atij frutit ndaluar dhe ardhjes në botë të Hazretit Muhamedit, jo do të zgjaste dorën, por do të hante atë pemë rrënjë. Këto fjalë i kam dëgjuar në një predikim entuziast.